Përshëndetje teleshikues të ndëruar, është koha për sportin në Radio Televizionin 21. Takohemi dhe sonte në termin e rregullt të emisionit sportiv 2-1 për të bërë përmbledhjen e ngjarjeve sportive që karakterizuan javën që po e lëm pas. Do të flasim sonte me theks të veçantë fillimisht për handballin, për kampionin e Kosovës në handball Besa Famgas që arriti një fitore të madhe ndaj skuadrës së Borcit nga Banja Luka në ndeshjen e kthimit të raundit të dytë të Kupës së Evropës. Pejanët fituan këtë ndeshje për të kualifikuar në raundin e tretë kualifikues, që është një sukses i jashtëzakonshëm për sportin vendor në përgjithësi. E sporti kosovar mori një goditje një ditë më herët kur boksierët kosovar u ndalën në kufirin e Serbisë duke mos u lënë të futen në këtë territor për të marrë pjesë në kampionatin botëror. Do të kemi një bisedë në studio për të qartësuar atë që ndodhi me boksierët përfaqësues të Kosovës, ndërsa më pas do dalim te Superliga e Kosovës në futboll dhe ndeshjet interesante që u zhvilluan në kuadër të Giros së 11. Kjo javë pra shkoi në njën e fitore së Balkanit në krye ndeshje ndaj Prishtines me rezultat 2-0. Si zakonisht emisionin 2-1 do të përmbyllim me kronikat që vijnë nga sporti ndërkombëtar. Para këtyre do të shohim një blok të shkurtër marketingu për të rikthyer shumë shpejt më pas në studio. Është skuadra kampione e Kosovës në handball Besa Famgas, pra që sonte ka fituar ndeshjen e kthimit të raundit të dytë të Kupës së Evropës në handball ndaj Borcit të Banja Lukës. Pejanët fituan me rezultat 29-22 për të përmbysur kështu epërsin prej 3 golave që e kishin pra disavantazh nga ndeshja e parë. Do të shohim një kronik që vjen nga ndeshja e zhvilluar në Pej me kolegun Bajram Shala që pas ndeshjes ka realizuar edhe disa intervista me protagonistët e kësaj ndeshje. Jupa Shannon! Kampionja e Kosovës në handball Besa Famgas, të dielën mbrëma në palestrën Karagaçi në Pej, ka shënuar një prej fitoreve më të mëdha në vitet e fundit, duke mundur ekipin e Borcit të Banja Lukës në ndeshjen e kthimit të raundit të dytë të Kupës së Evropës. Pas një performanse të shkëlqyeshme në të dy pjesët e ndeshjes, Besa fitoi me rezultat 29-22, duke përmbysur disavantazhin prej 3 golash nga ndeshja e parë, për të kaluar në raundin e tretë të kësaj gare. Handbollisti më efikas i Besës në këtë përballje ishte Egzon Gjuka me 7 gola. Nikola Përce realizoi 6 herë, ndërsa 4 herë topi në rjetën kundërshtare e dërguan Denis Terzici dhe Kastriot Jupa. Në anën tjetër, ndim të madhe Besës i ka dhënë edhe portieri Mursel Mehmeti me shumë pritje. Kjo ishte një prej fitoreve më të mëdha të skuadrave sportive kosovare në arenën ndërkombëtare. Pas këtij triumfi të jashtëzakonshëm, protagonistët e ndeshjes kanë folur për mikrofonin e Radio Televizionit 21. Triumfin e madh të Besës janë të pak kënaqur me mënyrën se Sidrizi, që është edhe presidenti Besës dhe nënkryetari i Federatës së Handbollit të Kosovës, është një prej njerëzve që ka besuar fuqishën të skuadra Besës për vite me radhë dhe mbase gjitha investim që ka bërë së bashku me familjen është shpërblyer sonte. Zoti Idrizi, një natë fantastike, po besoj jo vetëm për qytetin e Pejës, por në përgjithësi për handbollin e Kosovës. Cilat janë emocionet pas një triumfi të tillë ndaj një rivali që i ka tekaluar kufit e rivalitetit sportiv, siç është Borac Banja Luka? Vit i dytë me radhë, 4 përballje, 4 emocione, çdo emocion më i madh se sa tjetri, ky sonjë është kulmi. Besa është 8 vite pa konkurrencë, Besa s'din që është humbja, Besa ka shkëllqy në kampionatin vendor, Besa si kam vytë këto fitora me dëshmu që mundet edhe në kampionatin europian. Besa në krasim e vitet të kalume ka qenë shumë adopsuar, me gjitha shpirti luftarak si vjetë ka ndryshuar. Në fillim kampionatit, kure kena kryu strategjin, kena besu të këta djemë të ri, kena besu të këta gjenata re, sot në përbami në 16 litore kanë qenë 4 litore, se të kanë qenë moshës 14 vjeqore dhe në 16 vjeqore që e në ardhë me handbollit kosovar. Edhe më në fund është përbi mundi pas gjithë kësaj ndeshje. Këtu deshat ndërlidhe me edicionin e kaluar, jeni përballur me Borac Banja Lukën, keni psuar humbje, ndonë se keni pas një ekip që mund konstatohet që është më cilësor se sa ekipi që keni aktualisht. Realisht, çfarë ka ndryshuar të ekipi Besës që kësaj radhe arriti që të kaloj një rival shumë forci që është Borac Banja Luka në një përballje që nuk ka qenë vetëm sportive, sidomos e para në Banja Lukë? Besa përballjet i merë sportive.
edhe tregon në kulturën, edhe ndeshjet në kampionatin evropian. Ja, pikërisht ashtu. Nuk ishte veç në triumfin në parket, ishte në triumfin në tribina dhe ishte triumfin gjithandej. Besa tregoi kulturë, Hembolli Kosovar tregoi kulturë, edhe na përgjithsisht treguam që mundem të dëshmojmë më shumë. Unë si vjet edhe familia jonë kena jep, kena vendosë me ndjek një strategi të jep më si këtyre ndjenve tri. Kjo nuk do të thotë që ne do të nalëmi këtu, të martën në shorti për gjirën ashëm, do zotit kemi pak fat edhe mendoj që ne do shkën tutje. Arben, një natë fantastike për handbollin jo vetëm për janë, por për gjithë Kosovën. Më intereson fillimisht me ditë cilat janë emocionet me njëherë mas ndeshjes ndaj një rivali që nuk ishte as pak i lehtë dhe ndaj një, pas një përballje që nuk ishte vetëm sportive. U pa dhe në nga gjithë u pa emocionet, çfarë ishin gjithë lojtarët aq të gëzuar se është një fitore jo për handbollin Pejonas, për handbollin Kosovën përgjithësi. Kanë lujt me zemër dhe kanë arrit rezultatin që e kemi ritu dhe të kalojmë në gjeron tjetër. Emocionet o fështirë të përshkruash në kësi ndeshjeve, po u pan dhe besoj që me plot merit jemi në gjeron tjetër. Para se të flasim për pjesën e ndëbollit, më intereson të flasim për këtë pjesën emocionale dhe përgatitjen psikologjike dhe mentale të ekipit. Në ndeshje të tilla, mbase motivimi i tepërt edhe mund të jetë i rrezikshëm dhe ta diegë ekipin. Si ka arrit me menaxhu këtë aspekt ekipin që lojtarët janë të motivuar të japin gjithçka për të mos kalohet diçka që është ekstreme dhe më pastaj të ketë pasojë në mënyrën se si rrjedh loja. Po të them drejtën, motivimi kryesor ka qenë ndeshja e parë, ku edhe këta e ponë që jem ekip që mundemi t'ja dalim edhe me ato brohoritje që jom shumë sot i knaqër thëmë t'jej mase për arsye që ju të regum një kulturë se nuk jem huligan, nuk jem pa ftyra si të them drejten që nga kam bo atje, po neve ju të regum me një shikushmeri të të shnosh, po edhe këta u motivun dhe më drejten edhe shumë nga ndeshja e parë, edhe ajo ishtë, edhe sot vetëm ishte që ti mbajmë qedhe dhe të shkojmë nga dalë, se ishte problemi kryesor të na mbrojtja që të lujmë fort, ata e arritën këta djemë, e lujten shumë fort që 22 gola nga kjo ekip ti mërë, kjo është sukses i mirë, edhe them kanë lujt me gjithë zemër, ju kom thonë vetëm, dhe i vetmi fitor është ndaqit që të fitojmë të lujmë me zemër dhe këta arritën ato lujtën 100% jepen krejt nga trupi dhe fitum në fund me rezultat 7 golja që është mi mjaftushëm për neve. Arben, edicionin e kaluar e një eliminuar nga skuadra Boras Banja Luka, për kundër faktit që është një loj përshtype që Besa edicionit kaluar ka qenë ekip në basë më cilësor se Besa e këti edicioni. Por kësoj radhe arritët që ta te kaloni një rival që vitin e kaluar jo eliminoj. Në aspekt hëndbolit, qka realisht ka ndryshuar të ekipi Besës që arritit jetë ka qbendës ndaj një skuadre e të forse që është Boras Banja Luka? Them drejten, ashtu është vjetë ekipi Besës ka qenë shumë ma i forse këtë vetë, edhe ndoshtë ajo e ka arrit ato që këta djemë kem shumë, do djemë tri si Arbios Mushkollaj, ka fillu viti i parë si është Jon Muqolli që mbrojtje ka lujt, shumë mirë Jon, gjithë lojtarë tri, i kem bo një kombinim e disa lojtarë vjetër, edhe aty o arrit një themë, një pëlqyeshmëri në me disë këtënve lojtareve që tjenë të lujnë lojtë mirë së bashku, u pa dhe këto gjatë kampionatit Kosovës, që edhe këtë vit jemi ty shkelqy me lojtë mira, edhe tash e arritëm edhe në lojnë ndërkomtare dhe mendoj që këta kjo është ndoshta më e mirë shumë këtë vit për arsye që kem lojtarë që e kanë marrë barën, lojtarë tri që e kanë marrë barën, edhe aty u suksesi mendoj i Besës. Ashtu si që thamë edhe gjatë komentimit, me 7 gola të shënuar dhe me vetmohim në aspektin defanziv, Zon Gjuka pa fije dyshimi ishte protagonisti më i dalluar të Besa në takimin e sontëm dhe triumfin e sontëm. Zon, fillimisht më intereson ditë cilat ishin emocionet, cilat janë emocionet pas një ndeshje të tillë dhe një triumfi të tillë. Mësojmë se këtë ndeshje ja kena bërë Besës tani e 10 vite, sepse ky klub ka bërë shumë për ne. Dhe ne ndoshta ndonjëherë nuk ja kemi shpërdyer atë sa duhet. Ishte një hakmarrje vitit kaluar, edhe pse vitin e kaluar nuk e kemi rituar të eliminohemi, por fati, Zoti deshit na japi shansin e dytë. Ishte në ndeshjet më të vështira në jetën time ajo që luajtëm Banja Luka. Jo për këtë aspekti sportiv, por nga aspekti psikologjik. Pasi ato fyrje vetëm disa njerëz pa shpirt dhe i gjithë mund t'i bëj. Por neve nuk na ndalej ajo, na japi motiv që të kemi vetëm 3 gola disavantazh
ndërka që këthujem këtu në shpinë tonë me këta tifos më kullushëm, me gjithë nga gjithë Kosova, është me ka që nuk ka qenë mbushur kjo salë. Dhe kjo fitore është për të gjithë ata që nuk ekzistojnë sot, për gjithë ata që e ka njëmë gjakun e tyre që ne kujmë shtirë sot dhe gjithë ta gëzojmë këtë njëri. Urime Kosovë, urime gjithëve kjo fitore. Dhe qartë se ki shumë emocione dhe në fakt ishte një lojë konstatimi për gjithëm që Besa sonde nuk është vetëm e PE-s, por e gjithë Kosovës. Dhe a mund të konsiderohet që triumfi sonde ishte jo vetëm në handball, jo vetëm në sport, por edhe për tej, e sidomos edhe me kulturë sportive, sepse si që theti, një anim fantastik i tifozve të Besës që sonte treguan kulturë të lartë sportive, ju përkrahen ju maksimalisht, por nuk pati as edhe një ofendim më të vogël, siç bën një javë më herët tifozët të Borac në Banamë. Shqiptarët janë një njerëz më të mrekullueshëm botë. Ne nuk jemi si ata. Ne ju treguam se si luhet nesha, e mbodhe si anot për ekipin e zemrës dhe si nuk ka shansa të fitohet këtu në Kosovë. Pra, e japim shpirtin të gjithë, duke filluar te maj vogli, deri tek maj madhi. Kjo fitore është merit të gjithëve. Nuk është imja, nuk është asnjëri gjitor. Është fitore që jemi duke punuar, besoni këtë fitore që 10 vite që jam në këtë klub edhe më shumë. Jemi duke luftuar dhe duke punuar për këtë ditë që kemi ardhur sot. Mendoj kjo është fitoria më e rëndësishme në historinë e sportit kosovar për sa i përket ekipeve kolektive në Evropë. Ne ta festojmë gjithë shqiptarët së bashku. Shumë urime egzamë. Përso që të vazhdojnë me sukses. Ju premtojmë që Besa nuk do t'ju zhgënjej asnjëherë. Një prej arsyeve kryesore pse Besa arriti të triumfsonte është loja jashtëzakonisht e fortë në defanziv dhe një prej më të dalluarve në defanziv ishte Jon Muçolli, Jon, kontribut i madh nga ti por edhe gjithë bashkëtarët tu në aspektin defanziv të lojës për Besën sonte edhe triumfin që arritët. Cilat janë emocionet e para pas një përballje të vështirë siç është kjo ndaj Borac? Pas një jave, do më thonë prej që jemi këthy, synimi kryesor prej dilës e deri sot ka qenë vetëm fitoria. Te ne lojtarët nuk ka pas synim tjetër, nuk ka pas qëllim tjetër, vetëm fitoria. E kemi ditë që në Bosne nuk kemi luajtur as mirë mbrojtje, jemi konsolidu këtë pjesë, sidomos pjesën e dytë kemi luajtur shumë mirë mbrojtje, besoj se mbrojtja ishte qelës i suksesit sonte, pasi që mbrojtja e mirë edhe sulmi pastaj me kollaj të zhvillohet. I falimderoj gjithë Dujani spray lojtarit, por dhe të lojtarit fundit e ka njëhet maksimumin se cili për i tëre. E falimderoj shumë publiku në zjartë i cili ka qenë sonë të në Karagash. Vjen kesë për të gjitha ta që kam betur jashtë palesër për regullat të shënta atila. I falimderoj në gjithë prejtë, por dhe të nomin kjo është pjesë e suksesit këtë Kosovës, jo vetëm neve. Nga handbolli dhe kjo atmosferë fantastike nga PE-ja do të kalojmë në boks për të folur për skandalin e shtetit serb që ndali boksierët kosovar për të marrë pjesë në kampionatin botëror të boksit. Për të diskutuar gjersisht rreth këti vendimi pra të Serbis, e kemi në studio sekretarin e Federatës së Boksit të Kosovës, zotrin Latif Demolli. Përshëndetje, mirë se vini. Përshëndetje, mirë se gjemë. Ishin dy ditë të ngjeshura për ju, tri herë shkuat në kufi dhe u kthyet. Me pak fjalë, si e përshkruan këtë? Po ne, pas dy ditëve, sot të mundishme kufi, peni kufi në kufi tjetër, sot në mëngjes në orët e hershme, mora një telefonat nga kryetari Komitetit Olimpik, Ismet Krasniqit, i cilisht në një takim me kryetarin e Komitetit Ndërkombëtar Tomas Ba, dhe më thanë se do të nismi për kufi për Serbi me ekipin e Kosovës për kampionatin botëror. Dhe në mënyrë e ngrita dhe telefonova selektorin, mbledhëm bokser dhe shkuam në Mërdare. Dhe aty në kufi, si gjithë, u sillën policia, u sillën mirë, na morën dokumentacionin dhe mënova që veç u bë puna për të shkurë, na qitën territorin e Serbisë dhe na kontrolluan detalisht, na shenë shajet e Kosovës, na ponë me trenerë, ka me në majit brek bokserët të zetë boksojnë në ring dhe në landë presëm dhe i ta mushin dokumentacion dhe menoha që kjo punë nuk bo. Dhe pas pritis në 5 minuta 20 erë shefi policista më fanë i për një keqë, po do të prit një ende se jemi duke diskutuar me një nivel më të lartë dhe a do të lëjmë të shkojnë të hynë në Serbi. Dhe pas një ore erë dhe tha që në thanë që nuk mundim në ju në Serbi, për shka kë ishte vetëm që ishën simbolit e Kosovës dhe Serbia nuk e një shtetë e Kosovës dhe me simbolit e Kosovës nuk mundim në Serbi, mundim vetëm nëse i leni
këto simbolet e trener kat Majica Brejti boksit të gjitha çka ka amblem me Federatës boksit të Kosovës të lehen aty se të qesim në anën e Kosovës dhe ashtu të mund të shkojmë deri në Beograd me përcjellje të policisë. Po ne si ne jemi shtet i barabart me të gjitha shtetet pjesëmarrëse të kampionatit botënor. Dhe kishte edhe marrëveshje me Federatën Ndërkombëtare të Boksit për trajtim barabart Kosovës. Prani mua kemi paraqitur ekipin dhe deri me parë dje nuk kemi kur farë deklaratën nga ona e Federatës Serbiosë, a ibe të gjitha ishin në rregull dhe ne kemi qenë sigur që do të marrëm pjesë në kampionatin botënor dhe na thanë që do të udhtoni vetëm pa uniformë. Ne nuk pranuam si ne ne shkojmë atje për të përfaqësuar shtetin e Kosovës, flamurin e Kosovës, himnin e Kosovës dhe nuk pranuam dhe u kthye mrapa dhe më vjen keq që një letër që la Olshu dje nga Federata Botënore, Federata Serbe ka qenë në kundërshtim domon me Federatën e Serbisë që të lejohet Kosova, kurse sot për fat të keq sekretari Kovac Ishvan i Federatës Botënore na Olshu na ka drejtuar një letër Federatës Boksit një marveshje, një letësim e kanë shupe me Federatën e Serbisë, që Kosova mund të merë pjesë pa simbole me flamur të AIB-s. Po, me flamur të AIB-s marë një pjesë vetëm shtetet të ratin dënuara, si që India ka qene dënuara për shkak Kosovës për 9 vjetë, kurse ne jemi të barabartë me qëta shtetet dhe nuk, ne nuk jemi pranuar të shkojmë të marëm pjesë kapitatë bëndur pa, pa logo të Federatës dhe pa mishkim të Kosovës si shtetë. Dhe na vjen keq që ai më besoi që tani Komiteti Olimpik Ndërkombëtar dhe ai do të marrë masa kundër Federatës së Serbisë dhe të dënohet dënohet për mos lejimin e Kosovës të marrë pjesë në këtë kampionat e botënor që pra pretendet që po sigurisht qfar... ne nesër prapë do të bëjmë ankesa në Federatën botënore dhe në Komitetin Olimpik Ndërkombëtar, për arsye se bokserët tonë veç disa muaj janë në përgatitje dhe kanë dhënë njerëz e mund për të marrë pjesë në këtë eveniment të madh, siç është se Olimpiada dhe kampionati botëror në sene. Eventet më të mëdha. Sa janë shansat që Federata e Boksit të dërgojë një ankesë në gjykatën e arbitrazhit sportiv? Po ne kemi për detyrë ato, po besoj që edhe Komiteti Olimpik pak do dërhyjë se ne AIB, Federata Botënore ka qenë e dënuar nga Komiteti Olimpik që disa vite edhe kallëhesh si më thonë kualifikimet për luan olimpike kallëhesh Komiteti Olimpik Ndërkombëtar. Dhe tani janë shtuar gjasë që prap të prishin marrëdhëniet Federata Botënore AIB me Komitetin Ndërkombëtar dhe të ndeshkohet edhe presidenti i AIB-s, i cili ka bërë këtë dyshim se kur Federata e Serbisë kur e ka pranuar për të mbajtur këtë kampionat botënor, në shkruan dhe cekët që do të jenë të barabarë çdo shtet i cili është përfaqësues i Federatës Botënore AIB. Ne jemi të barabarë me gjitha dhe tani kanë shkel ato rregulla dhe sipas ligjeve neneve Federata Serbe duhet të dënohet. E pamë edhe sot një reagim të Komitetit Olimpik Ndërkombëtar që në një farë mënyrë fajsoi edhe Federatën Ndërkombëtare të Boksit që nuk ka arritur të krijojë kushtet që boksierët e Kosovës marrin pjesë në botëror. Po aty qëllimi se neve na është e thon më herë që jemi të sigurt, do të jemi të sigurt edhe për pjesëmarrje, do të jeni me simbol, me hen, me flamur, kurse dy ditë para kësaj ngjarje këtë ndryshuan dhe ai valshej edhe pe në marrëveshje me Federatën e Serbisë, siç dim na kryetari i Federatës Botënore ai është Umar Kremlev është nga Rusia, të cilët edhe ka lëbue Federatën e Serbisë për të ardhur aty dhe besoj që do të ndëshkohen me një dënim sa më të rëndë për këtë dënim që na ka bënë neve mos të marrim pjesë në një kampionat botënor ku siç e theka për boksier është një sen që me vite e presin këtë pjesëmarrje. Siç e theksove, selektorët e boksierët kanë muaj që përgatiten për të marrë pjesë suksesshëm në këtë eveniment. Janë zhgënjur boksierët? Po, janë zhgënjur, po unë i kam dhënë kuraj, u kam thënë që sa keni humbë nga ky kampionat, atë që kanë fituar. Arsyeja është për shembull se edhe Donita Sadiku 2 e kampionati nuk e ka lejuar India të merë pjesë, por ai ba ka shpërblyer me pik dhe u kualifikua për lojën olimpike. Besoj që njëjtë do të ndodhe me tre boksierët? Edhe mos të ndodhë njëjtë, do të keni përparësi në Federatën Botënore këta boksierë dhe do të shpërblyen me një
me piko, si kur desh për të kualifikuar për lojna për Paris 2024, do të keni përparësi dhe të mundohem që të arritëm sukses dhe po të tre bokset morën pjesë në lojrat olimpike. Me gjitha të këto dy ditë, e gjithë opinioni kosovari ka mbështet fuqishëm, po ashtu e pamë edhe keni qenë në kontakt vazhdueshëm edhe me Komitetin Olimpik, pasaj në mbështetjet Federatës dhe të boksierëve ka dalë edhe Ministria e Punëve të Jashtme të Kosovës. Po ne kam qenë në kontakt edhe me Ministrin Donika Gërvallën edhe me Dorina Smonin, zamjens Ministrin e Sportit. Kjo është punë shtetënore edhe institucionet më të larta të Kosovës do të mbonin sërëzisht këtë punë dhe të ankohen edhe në institucionet më të mëdha në Evropë, në botë, që na jemi shtet, do të them, na jemi shtet i pavarur, jemi shtet me gjitha simbolet si këtë shtetet e botës. Për atë arsye se të bëhet një shkelje, kështu do të dënohet dikush dhe të merr përsipër. Si federatë, kur pritni që Federata Ndërkombëtare e Boksit të iniciojë paktë një procedurë disiplinore ndaj Federatës serbe? Po besoj që së shpejti do të mirëni se Komiteti Olimpik Ndërkombëtar do të kërkojnë nga AIBA, nga Federata Botënore, përmendësimin e tyre për këtë lëshim dhe së shpejti edhe do të marrin një dënim për Federatën e Serbisë. Pak të mbedhemi me shprejë, sepse ajo që bën ishte skajqëmërish jo sportive. Zëtë të moli, faleminderit shumë që ishit edhe sonte në studio dhe sigurisht që do të dëgjohemi vazhdimit gjatë ditëve në vazhdim. Faleminderit nga ju, ne kemi për detyrë si shtetë, si sportista të luftojmë ato që në takon si shtetë për atë arsye ne ku që sa ko kemi luftuar si me laps, si me gjitha sendet për të arritër shtetë i pamvarën me gjitha shtetet e botës. Shumë faleminderit. Faleminderit. Shikues nderuar, do të bëjmë një shkëputje të shkurtër për të rikthyer me panelin me cilin do të diskutojmë për Superligën e Kosovës së futboll. Rikthehemi në studio me një tjetër panel interesant për të diskutuar për javën e 11 të Superligës së Kosovës në futboll. Në anën time të djatë trajneri Ramiz Krasniqi. Përshëndetje, mirë se vini. Mirëmbrëma, mirë se vini. Vjen po ashtu e futbolisti skuadrës Ballkanit, Bajram Jashanica, mirë se vjen. Mirë se u gjeta. Në anën time të majt, opinionisti Visar Zogjani, mirë se vjen. Zogjani. Mirë se u gjeta. Po ashtu edhe analisti për çështjet e referimit Ismail Kasumi. Përshëndetje, mirë se vini. Përshëndetje. Do të shohim rezultatet plota dhe renditjen pas javës 11. Këto janë rezultatet e zhnuar në këtë javë. Llapi Drita 1-3, Gjilani Feronikeli 1-0, Malisheva Ulpiana 1-2, Drenica Duka Gjini 2-0 dhe Ballkani Prishtina në kryendeshje 2-0. Skuadra nga Suhareka është në vendin e parë të renditjes me 21 pik, pastaj renditen Drenica dhe Gjilani me nga 20. Tabela pasohet nga Drita që ka 19 pik, pastaj vjen Prishtina në vendin e 5, kampioni aktual ka 13 pik, me nga 12 pik pastaj renditen Malisheva dhe Lapi, ndërsa tabela përmbyllet nga Duka Gjini, Ulpiana dhe Feronikeli që kanë nga 10 pik. Trener, kur është këtë renditje, çka të befason për mirë e çka për të keqë? Po, për të mirë mendoj që niveli sa do kudo është ngritë dhe cilësia në kuptimin e zhvillimit të kampionatit. Aty muj me futë edhe atë pjesën kyqe është referimi, mendoj që është në nivel të duhur. Kush do let mund të ka mendimin e vetë, unë e këshirë nga prizme, dhe të të nga kondim, kështu që është një plusi jashtëzakonshëm edhe ajo është një shtytës për skuadra dhe për ekipe që të epin dhe thotë motive dhe nëmesht mundësi të tregojsh kvalitet cilësi dhe nëmesht në të pregaditin fizike, taktike, teknike, kështu me rallë, kështu që për para e në balafet që shumë me problemet të referve dhe thotë mënyrat të ndryshme, por të jem shumë i sinqert, mendoj që tash përmbi 80% referve janë nivel të eduar, në anën tjetër dhe thotë edhe skuadra në maksimum e shfrytëzojnë, do thotë, një referim të mirë, ku i lejohet dhe i mundësohet çdo skuadër kudo që luan të jap maksimumi edhe normalisht ta jap atë performancën e vet. Vetë fakti tregon në shumë ndeshje ku shumë skuadra jo cilësore, do thotë, është ardhur në çdo shprehje dhe kanë pas fitore. Kështu që përpara ka qenë jashtëzakonisht vështirë dhe mos të me pa mundshme, po ka qenë jashtëzakonisht vështirë. Tash e shohim që do thotë edhe skuadra, që do thotë sikur Malisheva, sikur Ulpiana, edhe skuadra tjera, do thotë
në përmes një ndeshje të mirë edhe referimi të mirë, ata po bëjnë fitore edhe jashtë, që dhe si mësafir. Mendoj që është një hapi jashtë zakonisht i madhë për të gjithë dhe mendoj që kjo e bënë një kampionat të joshës edhe i mirë edhe kvalitativ. Më starojmë, sepse mund t'i krasom edhe me do të kampionat e përës që kemi Macedoninë, Shqipërinë, Malinë e Zi dhe kështu me radhë. Kështu që mendoj që jemi një hapë gjigantë, mendoj, për para në cilësin, kvalitetin dhe performansën e skuadrave dhe që do të që jepin ton lojës jënë referë. Që është Vari ka ndikuar shumë në... Unë mendoj përveç Varit, që shpeshere kem pas biset me shumë më shokë dhe kolegë para disa kohë që Varit do të nga dalëson, do të shkatron lojën, unë mendoj ju. Atere kom thonë edhe tash nërmesht jem shumë ma bindës, kom thonë që nështë në fillim do tjetë ajo pak e nga dalësume, po për një kohë shumë të shkurt ajo do të avansohet edhe do tjetë fantazisë. Pse vetë fakti, sot e kom pa një ndeshje edhe kom pa që një gjytje nga portë, dhe thot, portëri kërë e mërë topin, i hubë vetë, dhe thot, me qëllim përmi 20 sekunde, 25 dhe 30 sekunde, dhe thot, i përfiton një interes ti. E tash, një varë mund prej 25-30, do shta gjysë minut e një minut. Ati hupët në me ishte dhe ajo pjesa e autit, ku në mënyrat të ndryshme, lojtarë që janë, sidomos, me përvoj, e shfrytëzojnë, dhe thot, mundësin që mullët edhe me përfitu. Mendoj që kjo ka qenë një edhe referimi në cilësin e kvalitetës përshkak se bas pranimit, mendoj, të gjithë refer që në të ri dhe kam perspektiv, jënë të menu me referu në Evropë. Unë mendoj që është për ta një motivi jashtë zakonshëm, edhe atu e normalisht dërgonë edhe që onë të gjithë ata refer që kanë mundësi, jënë talenta, edhe është mirë të nga prezentojnë në arenën ndërkomtare, sa atje nuk ka me të njëpshëm. Atje vetëm kualiteti i cilësia, edhe normalisht performansa, ajo që jepë edhe mund të shkonë për para. Unë mendoj që jënë këto disa faktorë që e bojnë kampionatin ma cilësor, ma kualitativ, për momentin. Jashanisa, një fitore madhe në kryen ndeshje ndaj Prishtinës sot, çfarë bëre dallimin? Po, më i them edhe kjo cilësia lojtarëve individual, si që është Ermal Krasniqi, për që kemi ne, normalisht edhe Prishtina, sa ishë me lojtarë barabart, bëri disa aksione, si dhe mësë nga kraj majtë në rëzikun disa herë, po, fati jo një mirë që mankenda u ndishkua me të kush, dhe ne menazhum lojen pastaj gjatë gjithë. Më duke se ishe minuta 38, më zga bërë. Minuta 30, kartoni kush? 30, po. Kemi menazhu në ndeshën edhe normalisht pjesën e dytë kemi pas disa rase gëgjat mjena dhe derisa e momenti që jërde të kërësime dhe mbastaj Solomoni. E zhbëkum rezultatin, bëm një parashitje të mire. Kemi përgadit atë sa kemi pas mundësi, dhe me thonë nga e Merkura që kemi pas ndeshe në mesjallë dhe tani jemi përgadit mire dhe besoj që e arritëm shumë mirë këtë vitore. Jemi në vend parë dhe shpresoj që të vazhdojmë kështu. Zogjani, çfarë veçon nga kjo fundjavë? Po, për mendimin tim, se si ka rrjedhë prej javës të kaluame që janë zhvilluar tre xhiro, ka qenë ndoshta mjaft e ngarkuar si xhiro, për shkak se ka pasur ndeshje mjaft vështira të skuadrave, edhe ato pretendente, por edhe këto që dëshirojnë të fitojnë pikë sa më shumë. Dhe unë, përveç se kisha me qujë që kanë qenë rezultate për mua të pritura, ndoshta pak më e befasishme kjo fitore Ulpianës ndaj Malishevës, për shkak se duke marë parasysh një gjiro më erët, Ulpiana humbë nga lapin një rezultat 0-6, arrin të këndelet, edhe të marë një fitore ndaj një Malisheve që fillimin e kishte të mirë, por tani si duket nuk po arrin të konsolidon ose të kenë më shumë energji për shkak ndoshta të fundit futbolistëve cilin e kanë. Për mu kjo ka qenë pak ma befasi, për ndryshe të gjitha them janë rezultatet e pritura. Edhe lapi drita është një rezultat e pritur duke e parë cilësinë e futbolistëve dritës, si individuale ashtu edhe grupore, kontingentin e futbolistëve, por edhe shtok saj në stadiumin në cilin lapi zhvillon ndeshjet, për shkak se ndoshta ndaj disa skuadrave që janë të nivelit ose cilësisë të parafort mundesh me fitu pikë, siç ishte ajo me Dugagjinin me 1-0, por pastaj një skuadër si Drita e cila kërkon me ngul në fitorn apo edhe ditë luaj futboll, atëherë është shumë e vështirë që të fitosh pikë.
Kështu që un po besoj që kanë qenë rezultate të pritura. Heq këtë Malisheva Ulpiona që po besoj për nga cilësia në aty, por që Ulpiona u këndellën më mirë dhe i shfrytëzuan rastet e tyre. Zotri Gasumi, si ishte kjo fundjavë për gjyqtarët? Pam disa karton të kush, madje edhe në pjesë të para. Po pjesë e loja është edhe kartoni kush edhe kartoni verë, por bazë të gjitha ndeshjet cilat i kam përcjellë shumicën e tyre, ka qenë një referim jashtëzakonisht i mirë, normal se që tash janë përmirësime që mund të përmirësohen me anë të varit, edhe për atë varje është vendosë. Pra, në përgjithësi jam i kënaqur dhe besoj që me këtë ritëm të vazhdojnë në madje tjetër. Zotri Karsin, që është Ballkani skuadra që ka bindë më shumë në këto 11 xhiro? Po, e vërtet është vetë fakti të tregon në një kontinuitet. Skuadra vetë me pahumbje. Pahumbje dhe, do thotë, çka është primare të një skuadrë? Të një skuadrë primare që gjatë kampionit ta kenë atë ritmin e ndeshje. Ndeshje që të tamon atë ritmin gradualisht. Kemi pas shumë raste, dhe thot edhe në këto skuadra që janë edhe, dhe thot edhe në tabelin e lartë, kam pas oscilimi, rambje edhe ngritje. E sidomos ato nga vendi i 6, në vërtet në vendi i 5 për fundi, kam pas dhe thot edhe fitore edhe humbje. Ka qenë një prej tyre edhe Lapi, cili me të vërtet ka qenë i mrekullueshëm për një periudhë kur boni, dhe thot, pas disa humbje boni një rikthim të hatashëm. Tri fitore në radhë, dhe thash, për njëre po bjen, do të të kjo osilimi ose ramja e ritmit të ndeshjeve në kontinuitet është shumë problem. Sepse gjatë kampionatit do është të pregatish në atë mënyrë skuadrë që ose do të kapë dikun fillim kampionatit, dikun ka mesi ose ka përfundimi kampionatit një krizë që është e natyrshme edhe të gjithë skuadrat në Evropë e në botë i kapë, dhe thotë, po është shumë ma e shkurë, dhe thotë, disa ndeshjeve, është normal, është e natyrshme. Por këtu gjatë fillimit kampionat, dhe thotë, në brenda 10-11 gjiro, dhe thotë, ka silime të shumë të, është jashtë zakonisht vështirë. E tash, ajo skuadrat që ka mas shumë të lojtarë cilësorë, dhe thotë, fondi lojtarëve është shumë i begatëshëm, dhe aty është një konkurencë, shnosh, mos të rëjmë dishka, mund të ketë konkurencë, po jo e shnosh. Atërë do të kryon edhe probleme. Aty ku ka një konkurencë shnosh, është atmosfera, harmonia në ekip, në klub, atërë ajo do të tamon atë ritmin e ndeshjeve edhe do të vazhdojnë matutje. Shumë ma pak ka e në pas të lashe probleme, e sidomos humbje. Është edhe pjesë e lojës edhe humbje, por ato skuadra atërë do të shkojnë në vazhdimësi, do të thotë me një ritëm të sigur të do të vazhdojnë pej ndeshje në ndeshje. Pse? Vetë fakti të regon që aty ku është kriteri lojtari mirë, po do të lunë për një ndeshje ose 2 ose 3 një lojtari profilit til, sepse në nevojtit se kundështari është i til, pastaj do të bëhen ndryshime. Edhe nëse shojnë të gjithë futbolist, që gjithë futbolist të jepet mundësia dhe nuk lunë aj, që do të thotë që është maj dopt ose është i maj pa pregaditun, por do të lunë aj që është maj pregaditun edhe për momentin në format mirë. Por normisht do të shfrytëzoj mundësin në ndeshje tjera ku do të futë na edhe unë në lojë. Atëra e kryot një atmosferë, një harmoni në ekipë, sepse, mos arrojnë dishka, po ju tregoj për përvojës, në një kampionat nuk mujnë me lujtë 11 vetë. Për para ka qenë 16, ta shionë për minisë dhe kusë vetë, pse vetë fakti të regon edhe, do të ndeshje që janë dilet, mërkurë e dile, do të është një ngarkesa, sidomos, tash, mas, këti virus i pandemisë, është, jashtë në kështë fështirë. Edhe, aj që menagjon, situatër ma mirë, do të thotë, në kontinuitet, bëni strategjit të mjaftushme, edhe të mirëfilt, në kuptimin që ka mjaftojtarë në fond, atërë, aj gjithmonë do tjetë naltë. Do të ketë edhe aty o sërime, po do tjetë shumë të shkurta. Atërë, nëse jo në të shkurta, atërë, gjithmonë do tjenë, do të thotë, veni parë, veni dytë, veni tretë. Si të bjenë ma poshtë atërë, hupët ajo ritmi edhe ajo energjia, ajo motivi, do të thotë, sepse e hupët atë vetë besimin në fund funit, sepse ekipa do të ketë guximin, vetë besimin, po jo të e pruar. Atërë, skuadra shkon për para. Edhe nëse ndodhë, ndërkohë, një humbje e përbalojnë shumë letë, se mund ndodhë,
se ndodhë gjithkon. E skuadra ma të noja, e boj një gaf, një kiks, i vjen një dopsi, shumë e shkurt edhe normalisht rikthehen në kampionat. E kjo është ajo që e bën një skuadrë. Mendoj që janë 2-3 skuadra në Superligën e Kosovës, përveç Ballkanit që të Gjilani ka një stabilitet, do të thotë 6 ndeshje të fundit, ka 4 fitore dhe 2 barazime. Po, dërsa drita pas 4 ndeshjeve, ku një mini kriz mund ta quajmë, mori kthye me 2 fitore radhaze në këtë. Do të thotë vjen momenti, por prapë po kthehen atë. Kush e menaxhon situatën më të mirë, më shpejt, do të thotë ai fondi i lojtarëve. Ajo pjesa e harmonisë, atmosferës në ekip, aty luajnë shumë rol, mos ta harrojmë, një faktor shumë i rëndësishëm shumë janë financa. Aty ku nuk ka probleme, do thotë financiare, ata do të rikthehen shumë shpejt edhe do të vazhdojnë. Pavarësisht që do të ketë ndoshta një ose dy ndeshje, një humbje, një barazim, po së shpejti do të them pse, për shkak se e kanë krijuar veç një siguri, një atmosferë, një harmoni që mund ndodhë, po nuk do të vazhdojmë aty. Sjell frytet absolutisht. Sigurisht. Jashanica 6 barazime, skuadra me më shumë të barazime. Gjithsesi jeni pa humbje. Çfarë dallon ky Ballkan nga ai edicionit kaluar? Çka dallon? Pothuajse jemi 70-80% atyre lojtarëve që kemi qenë përveç Dakut edhe Hoxhës, që kanë një Kroaci. Jemi ata ekipa që kemi qenë. Kanë ndodhur disa prurje cilësore që besoj jemi prapë. Gjithatë neve keni një trajner tjetër? Po, normal, edhe trajnere që kanë ndryshuar. Këtë harrohet atë. Po, kanë zdo trener, ta e treneri shumë mirë këto që i ceko, po zdo treneri ka filozofinë e vetë të lojës, edhe normalisht jemi mundu më përshtatë edhe me trenerin tani që i kemi. Besoj që kemi bo mirë këto ndeshje, pavarësisht që kemi 6 barazime, po më starojnë që kundra Dritës edhe kundra Gjilonit nuk është marrë dhe të metesh barazime, kemi luhë 2 ndeshje me 2 pretendent, po themi që janë me ne. Kemi lënë pikë ndoshta ato që na dhimbet më shumë janë me Dugazinin, ndeshja e parë dhe më zgabofsha në vend tonë me Malisheven. Edhe me Malisheven jashtë. Ndeshja e kaluar me Dugazinin, po. Në sjatë. Me Malisheven. Po, besoj që kemi bo mirë, thashe dhe herë, jemi vend parë dhe do të vazhdoj me këtë ritëm. E tha dhe treneri që është harmonia jo cila e mbonë mas shumë të ekipin mirë ato brenda ekipes edhe jemi një grupi i lojtarëve që jashtë zakonisht e quajmë shumë mirë aty, pavarësisht a luaj unë apo s'luaj. Unë s'kam luajtur 5 ndeshje, po prap jam kon aty dhe i kam ndihmuar ekipes në çështë më duam. Jam këtu unë, kam luajtur, është futbolli ka këtu. Do të thonë kemi një grup jashtë zakonisht shumë mirë. Kemi një bank që të shofesh sot bankinën tonë kanë qenë me Vlan Zeka, Egzon Sinani, Saberi, Baftio. E tha trajneri, ndoshta kjo grupa lojtarëve i cila mund edhe pi bankës mund me jap fryt. Si për shembull Baftio sot, për menimin tim, kur u fut ndeshje ka bën një paraqitje jashtëzakonisht mirë. Është kjo reagimi që jap mos luash 2 ndeshje për shembull, kur vjen reagimi, domethënë normalisht çdo futbollist ka shef për me luajt, edhe duhet punosh në stërvitje fort që të arrish një formacion. Besoj që kemi një grup shumë të mirë tashmë herët edhe shpresoj të vazhdojmë me këtë ritëm deri në fund. Zogjani, është Ballkanin përpos një pikë avantazh ndaj skuadrave tjera, është në avantazh ndaj pretendentëve tjerë për titull? Dhe nëse po, për çfarë arsye? Po, unë mendoj që deri më tani ka treguar Hit Gjilanin që këtu javë të fundit është këndelur mjaft mirë. Unë besoj që Ballkani ka qenë ndër skuadrat më stabile, për shkak se asnjëherë nuk kanë qenë të rrezikuar ta humbasin një ndeshje me diferencë golash ose diçka. Në momentin që kanë psu gol, nëse marrim edhe ndeshjen me Gjilanin, kanë arritur shumë shpejt ta barazojnë atë rezultat. Kështu që po tregon një stabilitet të mirë, dëshirë për me fitu, motiv, dhe mbi gjitha është një loj kalkulimi që bëhet kur dëshirën të shpallës kampion, për shambull që mos të hupësh nga skuadrat e forta, ndërsa ti mundësh skuadrat e dobta. Kurse këta ato pikë të lëshuara me skuadra si Malisheva, Dugazhini e këto që u cekën, më donë një kanë rikuperu me ndeshën me Prishtinën, dy fitore ndaj Prishtinës që deshëm apo zdeshëm një këndelje është shumë normale edhe një pretendent si Prishtina po e len shumë rapa. Pasaj nuk kanë humbur nga Drita, nga Gjilani, që e cekje dhe Bajrami nuk janë pak,
është energji e shpenzuar dhe dy ndeshje që kanë qenë në Gjilan, dyat në Lutem, edhe mandej unë përbesoj që një pike fort e tyre është edhe tereni për shkak se janë ambientu mjaft mirë në atë teren, ku dihet që shumë prej skuadrave janë anku në cilësinë e tij, mirë po që kur i zhvillon ndeshjet aty edhe çdo ditë ambientohesh në atë teren, atëherë unë besoj që janë në një përparësi të lehtë ndaj ekipeve tjera. Nuk janë larg me pikë, por skuadra është mjaft kompakte dhe janë ndoshta shumë më të bashkuar për shkak se kur nuk ke asnjë humbje dhe pson pak gola, atëherë rritet vetbesimi edhe shpesh bën baste mes vete lojtarësh që sot do ta mbajnë golin të paprekur, nuk do ta humbim edhe këndeshje, do të arrijmë që ta thyjm rekordin 11 ndeshje pa humbje, do ta çojmë në 12, edhe kështu fitohet një skuadër e fortë edhe që është mjaft vështirë e thyeshme. Unë po besoj që normal, do tjetë gare fort, po Befasi është Drenica në këtë rast, mirë po unë prapo besoj që gare fort do tjetë ndërmjet Balkanit, Gjilanit, Dritës, dhe Prishtinën nuk mund të alargojmë, por duhet shumë punë për të këndelur. Do të lasim me pas me tekste veçantë për Prishtinën. Tani shkojmë në Suarek për të parë se si Balkani mundi Prishtinën 2-0. Rikthehemi më njëherë me momentet kontestuese të përballjes së zhvilluar në Suharek. Gjyqtari kryesor i kësaj ndeshje ishte gjyqtari pra Dardan Çaka. Ky ishte momenti i kartonit kuq. Po, këtë ndeshje e kanë zgjedhur vetëm një rast, edhe rasti është te kartoni i dytë i verdh që pason i kuqi. Për mendimin tëm që ndoshta kartoni i parë se kam shikuar këtë ndeshje, kartoni i parë ka qenë pak më ngushtëm se sa ky karton. Ky karton normal që e meriton kartonin e dytë të verdhë dhe është për i dytë i verdhë vjen automatikisht i kuqi. Por prapë gjithmonë kom biseduar edhe me ta, me shumicën e tyre që kur të vjen kartoni i parë duhet të jesh shumë i kujdesshëm. Mos tipet kartoni veç hajt pe hapi kartonin, sepse shumë shpejt vjen i dytë dhe merr pasan i kuqi. Pra, kartoni i verdhë i parë hipet në atë moment që është pa tjetër është, se duhet t'ja tërhekësh vrejtën, së kurse në çdo kampionat evropian, për tërheket vrejtëja 1-2, për 3-ën herën në s'kom qare pa talon, edhe pse unë e thom që kë kartoni 2-ti verdhë me plët merit, sepse e ka shkirë, edhe pse është për të kritiku lojtari Prishtinës, sepse njëti lojtar edhe para ndeshës, para 2 ndeshëve, njëti lojtar kështu ka marrë kartonin e 2 të kush. Pra, të kjo është diçka është nervoza, normal që edhe treneri tha, e ndëgjova deklaratin e tina, kur tha se do të bisedojmë shumë më shumë me to, pra një psikologjike. Zogjani, me ndonë që ishte për të kuq? Regjia, nëse mund të kemi për sëri, sepse është... Shije qarë që është shkelje e lojtarë, të rastë e jipët kartoni. Normal, është kartoni verë. Në bisedojmë edhe ma herët, thamë që të kartoni i parë i verë duhet t'jesh 100%. Sepse i dyti vjen shumë shpejt. Bashkanëzi, këtu ka qenë e diferenca. Te kartuqi i parë, duesh me ma tolerant me qenë. Në kuptimin me të rejkë vrejtin pak ma agresive, në kuptimin që të tëra e parë, era e dytë, të e përdo ku që ndoshtë. Kartoni dalon edhe pjesë a fushën. Kartoni i parë i verë ka qenë shumë dorë. Se ta e direkt ku që. Kështu që... Vërsesht nësë është pjesë. Ama këtu, si të mos për këta, unë mendoj që edhe pajtona me smojlë. Jo, këtu është e pashmangshme i pashmangshme kartoni verdhë. Po tash që ka qeni dyti, nuk ka faj gjyqtari. Nëse e ka jep të parin edhe ka desh me moj ndeshën në kontrol, është diçka tjetër, por minuta 30 unë besoj që ma shumë është problem të futbolisti, që nuk është në disiplinën e kërkuar nga trajneri edhe ndërhyrë në një vend ku dikun 60-70 metra është njërëportisti. Për më dhe vërë, më interesant është fakti që pak minuta pare se të marrë kartonin e verë. Dy kartona kështu i ka marrë. Kështë një biset dhe trajneri Zekrija Ramadani me Mankendën, duke që ja tërheqi vrejtin, sepse dhe në ndeshën e kaluar në dhe i lapit e pam një skend të tilë, dhe edhe sot ishte një moment që kam përshtypjen se përshoj shumë në fatin e kësaj sfide. Jashënërica, keni poshtur dy herë Prishtinën. Qëfar më ndën, kjo skuadrë e Prishtinës mund të luftoj për titull me ju? Besoj se po, ka cilësi brenda e grupit, parë ka dhe më nga bosha dy mungesa, ishte Hoti dhe Gjevdes Shabone.
Janë lejtarët që e njohin shumë mirë kampionatin. Pasta dhe Zyba, Lilaj? Po. Lilaj mungon që një kohë gjatë, Zyba e dim... Që prej ndeshjeve evropiane? Po. Ka një ekip të mirë. Besoj ato dy ndeshjet, ma herë tre ndeshjet që u këndellën pak sa... Një fitun dy barazime që u ngritën pak cicim, po... Besoj që kanë lejtarë të mirë brenda grupë. Nuk e di pse çka ka brenda aty që nuk ka rezultate, po... Mendoj që deri në fund, përveç ne që jemi, Gjelani, Drita, Prishtina, Befasi që e thanë edhe këtu në studio që është Drenica, që përbën shumë mirë këtë fillin kampionati, që përbën një loj është zakonisht mirë. Edhe me ne 2-0 duke humbër, ne përmbysje 3-2. Që të regon që kemi karakter brenda grupit edhe kemi cici brenda grupit që mund të arrim. Edhe që e cekun në Gjelani, Gjelani, 1-0, prap nuk dorëzohemi, edhe në që se jemi duke Europë, ne mendojmë që mund të arrim diçka edhe ma shumë. Që e kështu të vazhdojmë për para si që jemi dhe besoj që jemi mirë në rrugën e duhur. Zotë Gazni, që e njeni shumë mirë ambjendin e Prishtinës, një skuadër që e keni drejtuar me sukses vite me parë. Qëfar nuk shkon të kje Prishtinë? Po mas mirë të e dinë ata, është, është jo korekte me folë unë nga nga këj kandë, por mendoj që nuk dishka nuk shkon. Nuk shkon dishka sepse përshirë shumë kjarë që ka shumë osilime, shumë pa disiplinë në lojë edhe, si në vas të disa individë, disa futbolistë. Pastaj kam pas shumë probleme rrëth lendimeve, ndryshimi informacionit, e kështu me radhë, e kështu me radhë. Unë mendoj që panvarsisht nga kjo situata cila është tash në tabelë, monument, këto fjallë të mija, kjo do të ndryshon gjatë këti kampionatit, në vërtet gjatë këti stinorit edhe tjetër, se do të bon ato ndryshimet që e cika dhe majere, thot, ritmi i ndeshjeve, në varsisht cila skuadrë do të mund të mbaj atë ritmin, pastaj do të ndryshon shumë gjëra ato në këtë tabel, nuk do tjetë kështo. Nësë shojnë rënditin, Prishtina është over, absolutisht, sepse edhe skuadra tjera nuk është se nuk kanë gabuar, me gjitha të 3 fitore, 4 barazime dhe 4 disfata. Tesh, Prishtina ka shumë osilime. Në cekëm ma herët dhe thotë, kemi 2-3 skuadra të cilat e majnë atë ritmin në kontinuitet. Te Prishtina është shumë e theksume, dhe thotë, prej një ndeshë në ndeshë tjetër, është, diçka nuk shkonë. Edhe nuk duhem, po mrej nuk duhem, është jo korekte që të thotë të flasën e këto, por mendoj që mas mirë të jetë e dinat të mbreta, sinomos treneri i cili është gjdo dit me ta, dhe thotë me javë, me mujë, se një kod gjatë është e një skuadër një është zakonisht mirë. Por mendoj që sa do kuda, edhe me këto probleme, me këto telashe cilat, ndoshtë edhe si ka, nuk mund thëmë që ka, po nëse i ka, atë po reflektohet, do të thotë, menoj që do të amenazhojnë, edhe sigurisht do të bëjnë që mos të amenazhojnë këtë situatën deri ka përfundimi i këti stinori, kurse stinori tjetër sigurisht veç do të pregadisin edhe normalisht do të bëjnë një plan si do të vazhdojnë matuti edhe ka nevoj për nëjë ndryshim po flasë të futbolist ose në skuadër. Vetë fakti të regon edhe që tha edhe Majrët Bajrami, dhe thotë në disa futbolist të lëndum, jo forma e mire disa lojtarve, e në driti ka mungu një kod të gjatë, kështu që bjen forma e lojtarve, nuk o kontinuiteti, nuk është ekipa së bashku, nuk jënë të koordinum, u pa dhe shënë gjatë ndeshje, së shpeshere, nuk i kishin atë koordinimin atërshëm, dhe thotë, është raja, ajo koncepti, ajo forma, ajo ritmi i lojës, të Prishtinës, të ne e kapin dikur, dhe të e kapin një loj ose dy loj, pas taj pra binëndin. Oshtë jarëzakrish fështirë të rikëthet ajo. Unë po thëmë, këtë varët, dhe të të si është atmosfera në ekipe dhe mbranda të futbolista, po kujtonë, unë dëshiroj edhe kom dëshirë që tjetë nivel duhur, përshka këse nëse Prishtina nuk është e fort edhe kampionati nuk është i arëshëm. Vetë fakti të regonë sepse të gjitha skuadra tjera ku lynë dhe i Prishtinës edhe ka edhe publik, edhe ki motiv edhe gjithë shka që thotë. Jënë 4-5 skuadra cilat gjithmonë me zveti kanë ndeshjet mirat forta edhe orë dhe publiku të është bashkë përshka këtyne ndeshjet edhe këtyne klube. Që kanë në shumë rivalitet. Rivalitet.
Këtë edicion, pra, përshojmë një Prishtinë krejt ndryshe nga ajo edicionit kaluar dhe nga ajo Prishtinë që e pam në Evropë. Mund të themi që mund të ketë ndikuar edhe afati kalimtar për zgjedhja futbollistëve. Shumë futbollistë në moshë erdhen. Dëgjoj, unë e cek edhe merët, aty e Edin Masmiti dhe thot drejtori sportive edhe treneri, sepse çdo trener kërkon profilin e futbollistit cilit ati nevojitet. Unë e di për shembull që kam vynë për cilin koncept ose për cilin sistem që është lujune, cili futbolist më nevojitet. Kë, nëse nuk mundet, do thot kë, atëherë vjen kë, në vend atij, varësisht normalisht ndërlidhet shumë gjonat edhe rreth do thot shumë sparave, kushteve të ndryshme. Çdo trener, edhe ashtu e natyrshme që çdo trener jep edhe përgjësi, sepse nëse unë e kum pru një grup futbolist me 5-6, është e natyrshme që edhe jepi përgjësin, është diçka tjetër nëse mi bjen dikush futbolist, e pastaj unë duhet me punu ose me kriju ekip, po me ata futbolist që mu nuk më konvenojnë, se unë nuk i kisha marrë, pse mu nuk më qenë në profili lojtarit i cili është ardhë ose ka pru dikush. Unë po flasë nga kondim, po gjithmonë treneri kërkon futbolist i cili do t'i krym pun edhe nëmesh do t'i hinë në ekip përshkak skuadrës ta komponoj, ta koordinoj e tjetë të gashme për kampionat, se kampionati nuk është i shkurt, kampionati është shumë i gjatë. E pastaj aty vinë ato që cika dhe majare dhe tëtë. Me zveti në mardonjit jo të mira, nuk ka atmosferë, nuk ka harmoni, nuk ka mo një konkurencë shënosh, po është një konkurencë e egrë, e ashpër në kuptimin që vjen i nati edhe me zveti, dhe të të shpesherë ndodhë dhe gjatë stërvitjeve në shumicën e klubeve, dhe të të ma shumë lojtarë në ndodhë gjatë stërvitjeve se në kampionat. Po du me thonë që janë shumë faktor aty, por sinqeresht ata që janë branda Prishtinës, dhe të të sidomos saj stafje dhe në Masmirti cilat kanë qenë mangësit edhe dopsit për këtë periud dhe të që të një mëllet gjiro, dhe sigurisht do të mundu të eliminojnë në maksimum sa ma shpejt, do të eliminojnë, atërë sigurisht do të rikëthejnë sa ma shpejt edhe do të jetë nivel të durë. Deshta veç me cikë për këtë ndeshën e sotit, unë mendoj që Prishtina ka që nivel të njëjt me Balkanit deri në momentit që është largu makende. Do të thotë, është ka që një loj e apën nga të dy palë, një loj mjaft e mirë, do të thotë me një intensitet rritim mjaft i mirë, jo diçka ekstra, po është mjaft i mirë, sepse jënë dy skuadrat mira. Në basë dalis, mas lërgimit Makendës, totalisht është ra, do të thotë edhe një iniciativin e plot, që të thotë 100% e ka marë Balkoni edhe ka menagju situatën dhere me fund. Do të thotë, një gabim, i një futbolisti do të thotë, ajo do të për përshruat direkt një futbolisti cili nuk ka qeni i disiplinum edhe dhe tët i kalon shkurt shok të vetë në një situat jashtë zë kërështëtër. Zogjani, me ndonë që kartoni kuq ishte pika që bërit diferencën në këndeshje? Po, përshkak se në një ndeshje të tilë me shumë taktizime nga ona trajnerve, ku të dyja skuadrat mundohen të zhvizojnë gabimet e njona tjetërës, është shumë me kjartë që mungesa e një futbolisti shkakton shumë kokqarje dhe duhet ndryshohet komplet ajo filozofia e lojës edhe ajo shka ka përgatit trajneri. Përshkak se gjithë shka përgatitet me futbolist të barabart në fush, mandej këto që ndodhin ndryshimet zakonisht nuk janë të parapara të më një farmyre, përveç ndo një lëndimi, po të marrë është kartonin e kuq kaq herët, është diçka shumë e papritur, përshkak se ose nga një futbolist mankenda që është në fazën e sulmit, e pret ndoshta prej ndo një mbrojtësi, diçka që mund të ndryshkohet me kartonin e kuq direkt, për shkakt në dërhyrjes dhe shkaktimit në do një penaltije, mirë po futbolis që pa pik nevoje shfaq agresivitet ndështë ma shumë se që duhet në ndeshje, ose maturi jo të mirë në ndërhyrje, atëherë është diçka që të ndryshën komplet rjedhën e lojës. Deri në atë moment, gjithçka ka qene barabartë, dhe unë pajtohëm, po të Prishtina ka munges dëshire, të
pa motivuar, nuk shfaqin dëshirë për me fitu një ndeshje, nuk kanë aksione të rrjedhshme. Do të thonë, nëse e marrim edhe kronikën e shqiqojmë edhe po edhe ndeshjen komplet, atëherë, megjithëse ndeshja e barabartë, shohim Ballkani që dominon, ka disa gjysmë raste edhe mandej krijojnë rastet. Te Prishtina vështirë mund ta gjesh, jo vetëm kënd ndeshje, edhe ndeshjet e kaluara, ka ndeshje që me penalti kundër Malisheves për shembull fiton, edhe atëherë kur fiton nuk janë asnjëherë qetë, për shkak se edhe të rezultati 2-0 psojnë gol. Do të thonë, kjo tregon që nuk ka një komoditet në këtë skuadër, edhe nuk luajnë futboll të sigurt në një mënyrë që sa një fitore ta ruajnë, se edhe rezultati minimal 1-0 nganjëherë kur fitohet, nëse din ta ruash atë rezultat, ti vetëm sa vjen e forcohesh, për shkak se si 1-0 si 3-0 të sjellin 3 pikë. Mirë po, kur arrin që një rezultat 1-0 të ambrosh, atëherë ti fiton vetëbesim edhe ki me ushfaq shumë më mirë ndeshjet e radhës. Kurse te Prishtina, përveç me Feronikli, nëse nuk gaboj 4-0 fitoria, nuk kemi ndonjë fitore që e kanë bërë me diferencë gola. Por më tepër, kam pësu gola vazhdimisht minutat e fundit dhe është pak e çuditshme sepse është një skuadër e mbushur me futbollistë që kanë përvojë. Unë tash them drejtën, këtu disi jam skeptik për shkak se jënë bo disa ndryshime dhe kanë orë futbolist ndoshta një mosh 30 e kusur vjetë edhe dëshira për me i inkuadru sa më shpejt në skuadrë edhe për me i komponu me pjesën tjetër nuk ka jep siguri edhe nuk ka arrit një farënyre kemë po futbolistet që sidomos në mbrojtje shpesh nuk janë kuptu me zvete dhe kjo ka shkaktu kokqo. Mas mirë të cekët në këto pësimin e gola me minutat e fundit, një ndonë me Malisheven, me Lapin për mbysje rezultati, me Gjilanin në Fadil Vokri, me një futbolist më shumë, kështu që janë gjërat cilat tregojnë ose shfaqin problemet për nga aspekti i komponimit skuadrës, ndryshimeve të mëdha, dhe mandej vjen edhe ajo përvoja ose adaptimi i futbolistëve të ardhur në kampionatin e Kosovës, sepse si duket nga jashtë duket mjaft i lehtë për të luajtur, mirë po kur je brenda ti edhe në skuadër cilën pretendon diçka më shumë, atëherë bëhet mjaft i vështirë. Kur e shto kësaj edhe peshën e fanerës Prishtinës, edhe motivin e skuadrave kundërshtare që në ndeshjet zakonshme duhet ti motivosh edhe ndoshta me ndonjë premi futbolistët e skuadrave tjera, kurse kur luash kundër Prishtinës nuk ka nevojë për premi asgjë për shkak se vetë futbolistët janë të motivuar. Duhet këndelën, duhet bëjnë ndoshta ato ndryshimet e nevojshme me gjithë lëndimet edhe këto që kanë, por unë përbesoj që ajo kriza nuk është vetëm krizë, por është diçka më shumë se ajo. Diçka më shumë mbetet shihet në javën e vazhdim se atë do të mund të këndelet realisht klubi e kampion. Nga Suareka do të shkojmë në Gjilan për të parë se si ekipi Ismet Munishit mundi Feronikelin 1-0. Gjilani ka vazhduar serinë fantastike të rezultateve duke shijuar fitoren e 4 në 6 ndeshjet e fundit, ku numëron edhe 2 barazime. Ekipi Ismet Munishit fitoi ndaj Feronikelit 1-0, për të qëndruar shumë afër kreut të renditjes. Gjilani dominoi fillimin e ndeshjes, e cila në fakt u ndërprej për disa momente në minutën e 19 nga tifozët vendës Kifterat, në shenjë proteste për tifozin 19 vjeçar, Angel Smërçaku, i cili u vran një vit më parë. Në minutën e 27, Albert Dabiçaj i shënoi ish skuadrës së tij nga afërsia me kokë, mirë po goli u anulua për pozitë jashtë loje. Gjilani vazhdoi me aksionet në kërkim të golit dhe një gjë të tillë arriti në minutën e 64, kur Arment Halili gjeti bukur Blerim Krasniqi në zonë, i cili realizoi me kokë golin e parë në ndeshje dhe golin e parë në fanellën e kësaj skuadre. Mundësin më të mirë për të barazuar rezultatin, Feronikeli e pati vetëm pak minuta më vonë, por Enea Kolici priti në mënyrë të mrekullueshme goditjen e Bujar Planës. Përfundimisht 1-0 në Gjilan, me vendesit që grumbulloi 20 pikë në 11 ndeshje, për të renditur në vendin e tretë, ndërsa Feronikeli zbret në pozitën e fundit me 10 sosh. Pikë të siguruar nga skuadra e...
Momenti parë kundëstues, gjyqtari kryesor Visar Kastrati, goli anuluar Gjilanit. Edhe këtë ndeshje është anulimi i këtij golit normal me anë të varit. Edhe shifet që lojtari i Gjilanit është për pak, është në vijën e kuq. Pra, jo e dini që vari mundet me pru deri 24 mm saksin, faktikisht 2 cm 4 mm, që ashtu edhe kjo është pozitja shloje, me të drejtë. Është momenti vetëm? Momenti vetëm në këndesh. Kthejme në studio, trener një e curi shumë e mirë e Gjilanit, e shë shumë të fort këtë skuadrë për titull? Po, po, sigurisht që po, mendoj që me ardhen edhe Ismetit, e ka bo një atmosferë të jashtëzakonshme, është i njoftën dhe thëtë... Gjë për cilën shquhet Ismeti? Po, sigurisht që po. Dëgjo, është e natyrshme që në çdo klub është të krijosh një atmosferë. Tash më varet çfarë futbollist ki aty dhe normalisht me çka ki në disponim, kuptimin me çka ki me punu, do thotë me futbollist. A i ka njoft edhe majaret, kështu që nuk ka pas ndoshta shumë problem, edhe është një motivu si i jashtëzakonshëm. Këtë varet dhe thotë edhe nga treneri si do të përqenat energjin pozitive të di të futbolist. Saroni, edhe si do të pranojnë të pastaj futbolist. Mendoj që është ajo pjesa që të shëtë që në Balkan është bërë një atmosferë. Kjo e ka rikëtuje një atmosferë, një siguri, një gudzim, dhe thot një vetbesim në skuadrë edhe ajo është të i qu. Jënë të rujtë jashtë zakonisht mirë, mendoj, por mendoj që një pjesë ose një faktor shumë i rëndësishëm është disiplina e lojës, më saroni. Shpeshere termet përzien disiplina. Ajo disiplina është lojës edhe disiplina, në lojë është diçka tjetër. Disiplina e lojës, dhe thëtë është përgjësia ndaj punës që e punën, ndaj veprimeve që i bënë në fushë. A këta, nëse jo nivel të duër, ose nivel maksimale atëre, gabimet dhe ato dopsit do të eliminohen në maksimum edhe pastaj skuadra do tjetë shumë ma cilësore, ma kualitative dhe ma guximtare. Dhe thëtë, pse sepse ka vetë besimin edhe gjdo futbolist e krynë obligimet e veta në maksimum. Me shumë përgjësi. Ndodhin gabimet, ndodhin lëshime, por nëse edhe të gjithë futbolist e din që asë një futbolist nuk do të jep vetit një komoditet ose një grupë futbolist nuk do të vrapojnë për shkak se kjo grupi tjetër do të vrapojnë, jo për kundrazi. O shta jo përgjësia do thotë të të gjithë futbolist që gjdo kush e jepë maksimumin e vetë në fush. Edhe o shta e natyshme që në fund të rezultati o shte panvarsisht do të jetë 1-0 ose 3-0. Ki shpesherë ndeshje që mërësh me fitu edhe me 3-0, vetëm në qëfar luje, në qëfar mënyrë edhe një ndeshje fiton 1-0. Do thotë me një lojt shkëqyshme me shumë raste, po e kidon një gullë. Këne do thotë me një lojt mesatarisht të mirë ose të dopt, e kidon 3 gullë. Do thotë ndryshimi i konceptit lojës, për i kësaj lojë, me këtë kundështor, edhe vlerësime aso lojt, do thotë. Po, qka është primare që ti fitojsh 3 pika dhe ndo njerë edhe me një lojt ma dopt. Këto e mba në ekipën edhe në vazhdemësi. Për ata dhe jënë të thoshtë veni por, veni 2, veni 3. Êshtë e disata ndeshje që Gjilani viton në të njëjtën mënyrë, me një gol, me përsi minimale, me gjithë dhe të një skuadër që të regon pjekuri. Pa kjo është, nërën tjetër e ka një siguri, dhe thotë, edhe në atë fazën defanzive, dhe thotë, dhe gjë, ti mund është me lujtë 95 minuta, mos me kryu asë në i rast. Dhe thotë, e ki një kundështor ku non stop ke pas presion, u prit ke një gol, është u dhejtë 1-0, do shtë edhe 5 gola me dhënë, një korner, një gjyti ansore, nga në shmajtë ose djathë në një kablak, që dhëtë një grumbull, lëjtore edhe më shonë, dikujt me kokë edhe inë edhe e barazanë. Edhe tash, askush nuk e din, ose që se ka po lojnë, qëfar lojnë ke qenë, qëfar performansë e ke dhënë ti, që ke lujtë njëni. A ke dominu gjithë kohës, dhe të janë momente, edhe janë faktori që ndikojnë drejtë prezidentin moment, caktum, dhe të të ndeshje, por nëse e marim në tërsi, me ndoj që është një ekip mjaft stabile, mjaft e mirë, e kanë guximin, me ndoj që një prej faktorëve është Ismeti, i cili i beson edhe i shtyn, e kanë atë guximin edhe nëmështë e kanë atë vetbesimin,
do të thot prej ndeshe, ndeshe lujnë edhe, normalisht që ceke edhe visori, majerët do të thonë, ej, tash do të fitojmë edhe këtë ndeshe, nuk do të upim ose nuk do të lujmë baras. Do thot kjo e shtim për para edhe, këto e ban një ekip stabilit të fort, au këton në vazhdimësi, normalisht me atë që i udheq, me udheqin e tyra, gjithmonë në ekip do të ketë një lider i cili do t'je dora e djathë e trenerit edhe që ato urnat, dhe tot edhe ato mendimit e trenerit ti shprej edhe ti fut në ndeshje, ti motivon lojtarë. Më kujtohet se shumë shkurt në meshkurt, e kom pas duka gjenë gashin, shumë e kanë kritikue, shumë i padisciplinum, i shonë, shumë kanë i knej. Mune kur kom qenë Feronikelin, ka qenë rëllarg lojtari ma i disciplinum edhe ma i mirë në kampionat. I kom thonë, dy fjali i kom thonë, a do me lujtë, a s'do me lujtë. Sa e mune me mu, po, edhe që ka që. Edhe ka qenë një lojtar në dërmat mirë, unë pëthëm, më gëzën fakti që ka lujtë gjatë tërë kampionat, nuk dija i ka marë 2-3 kartuqa të verdhë. Po ka qenë lider në fushë. Jo me thonë, hajde, dijem, hajde, ti tërkush me vrapuj. Për kundra zi, në atë periodë Dugi ka ngajtë mas shumë ti, ka thonë kontribuat mas shumë ti, edhe të tjerë i ka të rejkë, do thotë. Kjo është aja që prej trenerit shprejt në fushë në përmes liderit. Zogjani, ishte pikëthesa e fitore për Gjilani në derbin dhe i dritës 2-0 dhe prej aty kanë një curi fantastike. Po, normal që unë besoj që ajo ishte pika këthesës. Të prej aty nuk kanë asnjë humbje, kanë 4 vitore, 2 brazi. Në 5 ndeshet e fundin, nëse zgaboj, kanë 11 pikë grumbulluara. Dhe kjo e bën një skuadër që tani duhet të respektohet shumë më shumë. Për shkak se deri tash atë që e tha edhe trajneri që është vetë shtabi teknik ose trajneri ai i cili përzgjedh futbollistët, unë besoj që këtu Ismet Munishi ka përzgjedh futbollistët që ai i ka dashur në ekip, duke i njoftur shumicën e tyre me cilët i ka pasë si arbër prekazin edhe në Ballkan, por edhe futbollistë jashtë Yll Hoxhën, por edhe jashtë ta kampionatit tonë. Kështu që është një fakt se si, do më thonë, nështë ta një trajner arrin që ta komponoj ekipën edhe me ndryshimin e disa futbolistëve me një ku shumë të shkurë se sa që me ndohet. Unë jashtë atë gjitha këtyre, unë përbesoj që është edhe qasja e trajnerit ndaj futbolistëve dhe vlerësimi se cilit në atë punën se qëfar bënë. Jo me 2-3 futbolistë të kesh raporte më të mira, e pastaj të tjere të ndinë vetën ma inferior, ose unë jam këtu vetën për të kryer detyren dhe nuk vlerësohëm sa duhet o ku ta dion, por qasja ndaj se cilit e kem po edhe për mes shkrimeve në rjetët sociale ose diçka, se si i lavdëron publikisht futbolistët e ti. Është një mënyrë e ti cilin e zgjedh, por unë përbesoj që deri më tani ka dalë tjetë mjaftë të sukseshme, për shkak se jepve të besim futbolistëve edhe në momentin që ata futën fush, jënë gjendje me lunë shpirtin nështë në fush edhe për trenerin, por edhe për fanilën cilin luajnë. I din detyrat, i din të gjitha angazhimet se qka kanë me se si do të performojnë fush edhe kjo të bënë me kuptu që kjo të bësh me një ekip që janë mjaftë mirë përgatitur edhe nga njëherë taktika nuk vlenë sa vlenë angazhimi gjithë futbolistëve në fush dëshira për me shfaqë më të mirën. Këtë e kanë futbolistët e Gjilani gjatë 90 minutave, kemë po ndeshje edhe shumët mira, cilat nuk kanë arrit me i fitu, nëse zgaboj ka qenë kundër Dugajgjinit, ndeshje me mjaftë shumë aksione dhe përfundon me 0-0, kemë po ndeshje shumë më dopta, ndoshta që kanë arrit me i fitu, por kjo me Feroniklin kanë shënu një gol që aqë sa ju duhet për me fitu 3 pike edhe me pas një ecurit të mirë, me qenë shumë ofër kreju tabelës. Jashanisa, është Gjilani skuadra që ka bërë të vuani më shumë në fazën e partë kampionatit? Keni marë një barazim, keni qenë me një lojtar më shumë që nga minuta 60 nëse s'ka bëj? Po. Është keni këtë skuadrë si pretendentin, madje kryesor, rivalin kryesor të Ballkanit? Them se po, e tha trajneri shumë gjona aty të Gjilani, që normalisht edhe trajneri Ismet e ka, që e thamë dhe këto atë entuziazmin që i bën futbolistat me japë shpirtin fush. Besoj që është njëra ndër faktorë kryesorë që edhe Gjilani është në krejën e tabelës të. Mendimi jam është që Gjilani do jetë njëra ndër pretendentët kryesore që do jetë deri në fund. Tani shkojmë në Merdar për të parë se si Drita fitoi ndaj Llapit me rezultat 3-1 në ndeshje ku që nga
Pas pjesës së parë, të dy skuadrat mbetën me nga 10 futbollistë në fushë. Shkojmë me njerë me rastet kontestuese, gjyqtar kryesor në këtë përballje ishte Gentz Nuza. Kemi rastin e parë ku akordohet penalti me të drejtë dhe kartoni verdh. Pra, vendimi drejtë. Është një tërheqje në mena 16 metrit, pra penalti dhe kartoni verdh. Shkojmë rastin e dytë. Rasti i dytë duhet jetë kartoni koç, kam përshtypje. Rasti i dytë është kartoni i koç, por ky karton jepet me ndihmën e varit. Pra, edhe këtu kalojnë 2-3 minuta derisa vendos. Pra, është një start nga mbrapa, edhe komba e ngritur. Pra, duke shikuar varin, është i bindur se ka qenë kartoni. Të lutna kthehet te kartoni edhe herë, kartoni i koç. Pra, ishte vendimi drejt sipas teje? Është pa, shumë interesant është kartoni. Është kartoni. Jo, për mua se unë nuzën e kom djarat se me ta, po ky është largimi i topit, sa e shohne, nëse por mbas largimit topit po, është koma, është e tër inercioni që nonet. Ket. Së shëllimi... Ka qenë Hamendi shumë të marrë. Ta shrejtemi në studio, dhe sa bëjmë këtë diskutim. Do të Norvegji njëjtë rast, do të është largimi i topit në vrap, nuk është nga vendi. Do të të jenë në levizje në vrap. Do të të largimi i topit në start, inercioni. Në qëfë se bon me lëshu, edhe të tregoj për shumë që ato që inercioni. Inercioni mundet më ndalë, po edhe koma mundet më ndalë. Jo mu që me tokë mrapa. Shikonja koma në kërko. Se me koma, me ato që ka jek? Shiko, topin e ka jek, ka shku, por masi që ka shku topi, aje ka që koma edhe me koma prap, me tokë kam shu në koma mrapa. Nuk është ajo që... Ato nuk e kom vrejt, nuk e kom po. Që kjo është për atë që e ka shku... Ja, lëshojmë nga dalë të lutëna. Lëshojmë? Ja, shikonemi, e ka hek, por kur këthy lojtari i dritën, shikonemi, është me gjonë, është me tokë me... Kështu është po shumë... Edhe për mu është një kartoni kusë, në është da pak i letë. Pak i letë, edhe pse mund të mirët edhe aty inercioni, mund të mirët edhe, por ky në shikim me varë... Në shikim me varë... Në shikim me varë... Në shikim me varë... Në shikim me shumë është... Ky e ka shikuar në varë 2 minuta, apo 3 minuta dhe është binë se ka qenë e ngritur toka dhe direkt në komën e tina, masi që topi ka shku. Edhe për është ati ka vëllë edhe kartonin e kush. Unë jam po vlasë nga ky kand, pas largimi topit, e ka ngrit komën, tash është ajo pak... Dhe me kosh pa top. Po, okej, tash është levizje e ti edhe kombe, mund tjetë instiktive ndoshtëm, ndoshtëm e qëllimshme, po une nuk di. Do të që kjo rëshitje edhe ngritje e komën. Po pojë. Qërë ka darë, veç, qërë. Ja, tash të është ngritë në komën dhe është direkt në komën e lojtarit. Do të shkojmë në momentin e penaltis? Shkojmë në... Nuk po më përqen, po nuk jo... Pak i letë, edhe më po thëmë pak i letë. A? I letë, edhe më po thëmë. Do të shkojmë tani momentin e penaltis për Lapin, që bëhet në Alban Shilovën nga mbrojtësi Prince Balde. Edhe këtu është një penalti mase e qëndrushme, pra është penalti 100%, por të masa ndeshku se prap unë, mendimi im, edhe në basë regulloreve, ndoshta është ka qenë një kartoni verdhë. Por këj prap është futbolist i fundit, po futbolist i fundit është kur është në kërnis të gollës, jo anë është kur është. Pra... Mbrana zonës, me Sadion, me regullore që kemi mësua, mbrana zonës është penalti dhe kartoni verdhë. Po, kemë varët dhe se ka... Varët... Dhe qo, është mbrana zonës që është tërhjekja lejtarit, që pa mundësën 100% gollën, atëherë është kartoni i koç. Por është kjo anë është pak, po po thonë prapë është vendim, edhe pse Gentz Nuza nuk ka qenë largë aksionit. Shkojmë pra... Verdikti i Kasumit, penalti dhe kartoni i verdhë.
Shkojmë te rasti tjetër, kemi edhe një rast? Kemi edhe dy raste. Këtë ky rast e kam marrë për një arsye. Momentin që se bën dhënia topit te dhënia topit lojtarit, kthehet të lutnë, sa ka qenë. Lojtari i parë, e kemi edhe një nga kamera tjetër në qëse mu. Shihet që lojtari... Let vazhdoj dhe do të kemi golin nga këndi tjetër. Lojtari që ka qenë pozitë jashtë loje, nuk ka lëvizur, ka hyrë lojtari tjetër në mbrapa tina dhe është gol i rregullt. Veç për ishtë opinionin. Këto shihet qashtë. Shiko, po. Lojtari cili është më nëna, është në pozitë. Po aja nuk ka lujt me top, dhe lojtari pe pozitës tjetër ka hyrë që nuk ka qenë në pozitë jashtë loje dhe është një gol i rregullt. Po kjo adin që është këtë topi, po shkon këtë të kjo edhe është një loj mashtrusi. Nuk ka, një kujtojt edhe para portierit kur po del. Nuk ka lidhje me ato. Oke, okay, tash na përbëjmë biset. Me rogullore tëre, nuk ka pa pengu, kjo është, nuk ka pengu edhe nuk ka shku në top. Kjo është lojtari i cili për... Jo, është i keni shumë loj, është mrena dikun 5-6 metra, po nuk leviz, edhe është mes fushës, edhe hinë lojtari për planit dytë, edhe jap gol edhe kjo. Kjo është një plan, Në çish është kjo? Kjo është e njëjta. Nuk ka me pa përpara se topi i krosu. Po unal, do të thotë njëjt, po vrapoi unë te topi, po afron edhe po nalna. Kjo është mos rregull. Ky mund me pengu edhe lojtarin e llapit, që ai mos me mujt me shku në top çu duhet. Na kena pas para një dy javë. Ku po menojmë se po dimë interpretu edhe na këto rregullat. Jo, vetë diçka. Para dy javë kena pas një seminar ku na kanë vajt edhe Sokoljareti. Mos të jeni për të vënë neve trenerave se neve na kona herë ashtu. Edhe ashtu. Qëse është ashtu gol, dini që mos bani kurrë se është gol i rregullt. Jo, po. Shkojmë rastin tjetër. Është punë. E kemi edhe një rast. Prekja e lehtë edhe prekja e rron. E vështira, dhe nuk më është me vrejtë kur është e letë e kur është e rrë. Shkojmë rastin e fundit, jemi shumë kesh me kohën. Po, edhe kë rast. Shikoni, lojtari portieri është mrena vijes me trup, po kur e godet topin e godet jashtë vijes, pra nuk është gol, me të drejtë. Ka leju të vazhdojnë, shifët edhe topi që nuk është të vijet, pra nuk është gol, sepse ka pas shumë mendime ndryshme që ka kalu vinë, po jo, shifët të fort mirë që nuk e ka kalu vinë. E kjo është dvori, edhe për ato është i mirë. Shkojmë edhe një rast fundit. Edhe se goli i lapit që anullohet. Edhe po, edhe një rast fundit. Kjo është një gol i anullum, normal që lojtarit që dhe ka dhonë golën ka qenë në pozitë jashtë loje. Ishte shumë i diskutuar shumë. Po, edhe këta me ndëvarit, ja shikoja. Momenti edhe onë i stopit ku ka qenë lojtari i... Me gjithatë, futbolisti që përshjet i avancuar, është taj që ka pasuar topin dhe futbolisti tjetër. Po mirët edhe këj moment që i ka pasu, momenti që i ka marrë topin, këj lojtar që i ka këthy topin, është pozitë jashtë loje. A nuk është situatë e re, kur e godet topin futbolisti dritës? Ja, kjo mbas të vijës që të kemë edhe replay që se përme nuk e di që të tashku është ndalë. Po në momentin që godet, momentin, mirë. Bas që sajtë të kanal të vija këtu, kërë është pasimi i topit të lojtarit. Cili pasim se futbolisti lopit godet. Futbolisti lopit e godet futbolisin e dritës. Kjo është momente që shkoqitet. Topin nga futbolisti i dritës, shkon të futbolisti tjetër i dritës, e i lopit që arin të realizojnë. Tash, ndëgjëm, topi e godet futbolisin e dritës në kokë, që e devijan topin të futbolisti i lopit. Pasaj godet në tjetë. Dhe të takimi i parë, jo i dyti. A po këmë tonë, ta shështë të pësajnë, jo i dyti. Që këmë momentin që në rastit që dhe me ka tregojnë, po i parë dhe të tash kur ka një këmë me kohë. Në basë saj vijes edhe në basë saj që ka dhonë vari, në basë kësaj ti rasti që ka dhonë vari, është pozitë jashtë lojë, shihet lojtari i lapit e unë këtë rast e kom marë kështë. Kësisoj. Do të shkojmë tani të ndeshja tjetër që u zhvillua sot në Bajram Aliu ndërmjet Drenicës dhe Dukagjinit e fituan nga Vendosi 2-0. Do të shkojmë njerë me rastet kontestuese, nuk kemi shumë kohë për analizën e ndeshjes. Kjo është momenti i parë. Edhe këtu e kemi dy raste. Gjithar kërësor shpetim. Rasti i parë është kartoni penalti dhe kartoni i kuq me të drejtë, sepse e anullon një, përmënej, e ndalë një rast premtus 100% për kohë. Pra është lojtari i fundit. Bazë regulloreve, thotë që është kartoni
i kuq dhe penalti. Edhe është rasti anulimit me anë të varit prap, shifet që është një pozit jashtë loje, edhe këtu me të drejt me anë të varit është anulu, pra të dy raste. Nga Skënderaj, shkojmë për të parë materialin nga ndeshja e 5 për sonte Malisheva Ulpiana 1-2. Edhe këtu kemë dy raste, kemë rastin e parë ku jipet pozit jashtë loje sa i përket asistentit, por me anë të varit pranohet golli, sepse kur momentin e gjujtës të lojtarit me top, lojtari i cili e shënon gollin nuk ka qenë pozit jashtë loje. Ja shikoni edhe këtë. Pra, asistenti e ngrit flamurin, por varje vërteton që është gol. Momenti i kartonit të kuq, shifet bryli, shifet dora e fort, ku thirë se bryli, është penalti dhe karton e kuq. Edhe me kom, edhe me bryl në kry. Ja, shikone, në qëfë se banë edhe jertë të shofime. Jo, është edhe bryli. Këthe edhe jertë lutë në vetëm qëfë se banë të... Me thuman në rastin. Gjoks. Ftyrë, gjoks, dikon të qofa. Qëfë se banë me... Ja, shikone, i thashtë. Është edhe bryne, që edhe dora, edhe kompa... Këj me dorë s'ka mujtë me mri, është... është penalti dhe karton i kuqë. Penalti, kjo, nështëta karton nëse kësh pas në gjyrë tjetër përveç të kuqit. Êshtë interesant, sepse fillimisht t'ja tërgojnë karton e verdhë, kam përshtypja, dhe me pas vari... Po, vari për të tonë që duhet t'ja për karton i kuqë. Shqie qa që është karton i kuqë. Këtu ka qenë një referi... Nevoja dhe vari, nëse ka qenë një vëmendshëm referi, përsisht edhe pej pozitës, distancës, ku ka qenë që të duhet... Dërbire... Shka, bryli bire ka, shumë, që është edhe bryli edhe plus koma. Është bryli koma, kjo është kartoni i kuqë dhe penalti. Tani do të shojmë palët të rivalit i javës 12. Nëse i ka regjia, skuadrat që do të përballen në këtë javë janë këto: Drita Malisheva, Feronike Lillapi, Prishtina Drenica, Duka Gjini Gjelani dhe Ulpiana Balkani. Jashanica udhëtoni në Lipjan, të një skuadrë që brenda merë shumë pak pikë, ndërsa jashtë ka qenë për pak duke ju befasuar dhe juve. Besojmë që ta kemë e na atë na fakt që dhe na të morim pikë në Ulpiana. Ulpiana 10 pikë, mendoj që... I ka marrë 2 pikë brenda dhe 8 në udhëtim. Po, në duke të disa deshe i ka lunë Suarek si vendas, po prap i bje që si udhëtim. Po, ka një grupë lojtarëve me moshë 3, që dojnë me lu, dojnë me tregu cilësi dhe dojnë rezultate pozitive. Aje në ndeshja me Lapen, sigur, 0-6, një ditë e keqe për gjithë ekipin ka përsi bje. Mundohaj. Absolutisht. Faleminderit shumë që ishte sonte me ne, Jashanica. Ishte knatësia dhe ime. Zotë Grasinqi, faleminderit shumë. Faleminderit. Zotjani që thashtu, ka sumi, jaftë në barë. Faleminderit. Tani do të shohim me rezultatet e ligës së parë të grupit A dhe B me pas edhe renditjen e këtyre grupeve. Drenasi ANN 0-1, Liria Trepça 8-9, 0-0, Trepça Istogu 2-0, Besa Rauveci 1-0, më falin dhe Vëllaznimi Onyx 1-1. Kjo është renditja grupit A në ligën e parë që kryesohet nga Trepça 8-9 me 22 pik, Vëllaznimi i dyti me 20, pastaj Onyx i treti me 16, ANN është në vendin e katërt me 15 pik, Trepça është pesta me 13, pastaj renditën Rauveci, Drenasi, Liria Istogu dhe klubi me shumë tradit Besa që përmbylli renditjen. Të dalim të grupi B, Dykuriku, Ramisadiku 0-1, Vitia, Vushtria 0-1, Vllaznia, Feriza 1-2, tri fitore të mysafireve, Kika, Fush, Kosova 2-0 dhe Flamurtari, Arbëria 1-1, barazim në krye qytet. Tabela që kryesohet nga ekipi krye qytetas, Ramisadiku me 19 pik, pastaj vin Vushtria me 18, Ferizaj që ka 5 fitore, Radhazi me 17, tutje renditen Arbëria, Dykuriku, Vllaznia, Flamurtari, Kika, Fush, Kosova dhe Vitia. Deri sa mysafirët tashme mund të lirojnë studio emisionit 2-1, ne do t'ju njoftojmë edhe me rezultatet e gjirës së fundit të elitës së basketbolit kosovar. Këto janë rezultatet e arritura.
Peja Golden Eagle Ylli 82-78, Bashkimi Arsikolla Drita 105-54, Sigal Prishtina, Prizreni 16-100-108 dhe Rauvici Trepqa 75-103. Peja është në pozitin e parë me 13 pik, tutje renditën Prizreni 16, Trepqa, Bashkimi Ylli, Prishtina, Rauvici dhe Drita. Tani do të ndjekim rezultatet dhe klasifikimin në sportin e handbollit për pos ndeshjes së Besa Famgas, e cila pati angazhime në arenën ndërkombëtare. Trepqa Prishtina 23-24, ndeshje shumë interesante në minatore që u fitua nga Bardhë Kaltërit, kryeqytetas, me një gol diferencë. Drenica Roveci 21-30, Zhegra Deçani 23-29 dhe Lapi Vëllaznimi 28-34. Renditja është kjo, Trepqa është në pozitin e parë me 10 pika, qësa ka edhe Prishtina në vendin e dytë. Besa Famgas ka 2 ndeshje me pak, ka grumbulluar 8 pikë, me pas renditën Rovesi, Vllazimi, Lapi, Kastrioti, Deçani, Drenica dhe Zhegra. Këto e rezultatet në konkurencën e femrave: Vjosa Ulpiana 28-23, Vllazimi, Jusuf, Gërvala 27-29 dhe Shqiponia, Istogu 20-34. Si që shihet, nuk janë zhilluar të gjitha ndeshjet e kësaj jave. Tabela kryesohet nga skuadra e Istogut me 10 pikë, me pas renditën Vushtria, Feriza e Kastrioti, Prishtina, Shqiponia, Samadrexha, Jusuf, Gërvala, Vjosa, Vllazimi, Ulpiana dhe në fund Drita pa pikë. Tani është koha për sportin ndërkombëtar dhe shëtitje në 5 ligat më të forta. Nisim me Premier Ligën Angleze, ku Liverpool ka shkatëruar Manchester United në kryendeshjen e javës me rezultat 5-0 në Old Trafford. Arsenal Aston Villa 3-1 të premte ndeshja që hapi këtë gjiro. Chelsea Norwich City 7-0, ekipi Milot Rashicis u deklasua në Stamford Bridge, futbolisti i Kosovës u inkuadrua në pjesën e dytë. Southampton Burnley 2-2, Everton Watford 2-5, Leeds United Wolverhampton 1-1, Crystal Palace Newcastle United 1-1, Brighton Hove Albion Manchester City 1-4. Sot Brentford Leicester City 1-2, West Ham United Tottenham Hotspur 1-0 dhe në kryendeshje Manchester United Liverpool 0-5. Tabela kryesohet nga Chelsea, Liverpool e Manchester City, që kanë nga një pik diferencë mes vete, 22-21-20, e kështu me radhë. Tani do të shohim çfarë ka ndodhur në La Liga Spanjolle, ku në El Clasico Real Madrid i vitoi ndaj Barcelonës me rezultat 2-1. Këto janë rezultatet e shënuara në këtë javë: Osasuna Granada 1-1, Valencia Mallorca 2-2, Cadiz Deportivo Alaves 0-2, Elche Espanyol 2-2, Athletic Club de Bilbao Villarreal 2-1, Sevilla Levante 5-3, Barcelona Real Madrid 1-2, Betis, Rayo Vallecano 3-2 dhe Atletico Madrid Real Sociedad 2-2. Kjo javë përmbyllet me ndeshjen Getafe Celta Vigo. Tabela kryesohet nga Real Sociedad Befasi 21 pik, ndërsa më pas vinë Real Madrid, Sevilla, Atletico Madrid, ndërsa për të parë Barcelonën duhet të rëshasim deri në pozitën e 9, një edicion zhgënjues i katalunasve deri më tani. Do të ndjekim raportin nga ndeshja Barcelona Real Madrid. Nga La Liga kalojmë në Serien A italiane, javë e cila shkoi në hijen e dy ndeshjeve shumë interesante që u zhvilluan sonte në Rom dhe në Milano. Këto janë rezultatet: Torino Genoa 3-2, Sampdoria Spezia 2-1, Salernitana Empoli 2-4, Sassuolo Venezia 3-1, Bologna Milan 2-4, Atalanta Udinese 1-1, Fiorentina Cagliari 3-0, Hellas Verona Lazio 4-1, Roma Napoli 0-0 dhe Inter Juventus 1-1. Tabela tani e kryesohet nga Napoli dhe Milan, që ndojnë pozitin e parë me nga 25 pik, pastaj vin Inter, Roma, Atalanta, Juventus, Fiorentina, Lazio e kështu me radhë. Ndjekim tani kronikën nga ndeshjet më interesante në Itali. Do ndjekim edhe rezultatet dhe renditje në dy liga tjera. Shkojmë fillimisht në Gjermani e më pas në Francë. Këto e rezultate shënuara në Bundesliga: Mainz Augsburg 4-1, Bayern München Hoffenheim 4-0, Leipzig Greuther Fürth 4-1, Armenia Bielefeld
Borussia Dortmund 1-3, Wolfsburg, Freiburg 0-2, Hertha Berlin, Borussia Mönchengladbach 1-0, Köln, Bayer Leverkusen 2-2, Stuttgart, Union Berlin 1-1 dhe Bochum, Eintracht Frankfurt 2-0. Tabela kryesohet nga kusht tjetër, pos Bayern München që ka 22 pik, ndërsa në pozitën e dytë është Borussia Dortmund me 21, Freiburg, Leverkusen, Union Berlin e skuadra të tila që pasojnë renditjen. Do të shkojmë njëherë edhe në Francë, ku po ashtu kishte një klasike. Rezultatet janë këto: Monaco Lens 0-2, Saint-Étienne, Lille 1-1, Olympique Lyon, Clermont 3-3, Strasbourg, Troy 1-1, Metz Stade Reims 1-1, po ashtu, Monaco Montpellier 3-1 dhe Olympique Marseille Paris Saint-Germain në kryendeshje pa gola 0-0, anipse realisht kishte gola, por që u anulluan më pas nga vari. Paris Saint-Germain në pozitën e parë me 28 pik, Lens në vendin e dytë me 21, Nice në pozitën e tretë me 19, ndërsa në pozitat 4 dhe 5 janë Marseille dhe Rennes me nga 18 pik. Kjo ishte tëra që këshim përgatitur për ju sonte, shikues nderuar të Radio Televizionit 21, mos harroni të pëlqeni faqen Sporti 2-1 në Facebook. Terminin e ardhshëm e lë si zakonisht të dielën ardhshme, me fillim nga ora 22:30. Mirëmbrëmje.